Një nga problemet e mëdha që bota shqiptare ka në tërsi është fjala për botën politike dhe mediatike, është një mungesë e thellë e koezionit ndërmjet vetes. Një defekt i rëndë që ka nisur qëmendarjen e trojeve shqiptare nga konferenca e Londrës e deri më sot, e që nuk po arrin të rikuperohet, edhe pse kemi një avantazh kolosal pas çlirimit dhe pavarësisë së Kosovës dhe eventeve të tjera epokale në Ballkan. Problemi më i madh ndodh sepse nuk ka mirëkuptim në mesveti për opsionet apo vizionet që pjesët e kësaj bote kanë me realitetin. E kjo mungesë koezioni është natyrisht më e madhe në Tiranë, ku qendrat dhe qarqet që kanë qasje në opinionin publik duan të imponojnë një qëndrim i cili ose është i mangët ose i gabuar ose qëllimisht i shtrembruar. Një nga ato realitete është edhe ai i zhvillimeve krejt vibrante dhe në evolucion të vazhdueshëm të ngjarjeve në Maltëzi, ku më 2 prill ndodhi rrëzimi nga pushteti i një dinozauri të vërtet dhe simboli i abuzimit me pushtetin, Milo Djukanovic. Thuajse të gjithë në Tiranë kanë vizatuar fitoren e presidentit të ri Jakov Milatović si fitoren e një proserbi e prorusi, e humbjes së Milo si një lajm i keq për Perëndimit. Madje një nga këta ekspert që ka këshilluar dhe këshillon disa president të vendit për rajonin e sigurinë kombëtare, thatë emisioni Arjan Çanit se ajo që Perëndimi i bëri Milos duke i dhënë duart është unfair, një cilësim i fortë që tregon realisht një mentalitet krejt të prapambetur që elita në Tiranë ka e që natyrisht nuk po arrin të kapkohen që ecën me shpejtësi. Milo Djukanovic ka qenë për një kohë të gjatë aleat i Perëndimit, madje fuqitë mëdha perëndimore si SBA-t, Britania e Madhe dhe Gjermania e kanë ndihmuar në rrugën e tij për një Maltëzi të pavarur nga Serbia, antar të NATO-s dhe kandidat për në Bashkimin Evropian. Ishin shërbimet sekrete të Perëndimit që i shpëtuan jetën Milos në 2016-ën, kur rusët kurdisën famkeqin GRU për ta vrarë. Megjithatë, sa për informacion, Milo Djukanovic nuk është më interlokutori i vetëm i Perëndimit në Republikën e Vogël të Ballkanit Perëndimor. Njeriu i dytë që e ka hapur këtë kanal komunikimi dhe e mban aktualisht është kryeministri Dritan Abazovic, filozofi i ri nga Ulqini, i cili rezulton deri tani një kingmaker politik në vend. Në vitin 2020, kur koalicioni i madh anti-Milo, ku natyrisht shumicën e kanë forca serbe, por edhe pro-ruse fitoi zgjedhjet, Dritani u bë epiqendra e një negociate për perëndimorët, të cilët nuk e vunë në pull fare kryeministrin që u zgjodh Zdravko Krivokapić, por u lidhën me Abazovicin dhe vendosën një paket kushtes për forcat pro-serbe, e cila ishte edhe paketa politike e ura sa Abazovicit për të hyrë në qeverinë e re. Dhe kjo paket tekstualisht përmbante këto pika: jori shikimit të njohjes Kosovës, jori shikimit të antarësisë në NATO e jori shikimit të integrimit në BE. Për garanci u kërkua që Abazovic të mbante kontrollin e Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Brendshme, asaj të jashtme dhe shërbimin sekret. Prej shtatorit 2020, të gjitha këto i kontrollon Dritan Abazovic, i cili është realisht njeriu më i pushtetshëm në Podgoricë. Sa për informacion, njeriu që drejton dhe mbikëqyr shërbimin sekret të Malit të Zi është një shqiptar, përkatësisht Artan Kurti. Ishte një proces intensiv i konsultimit Perëndimit dhe bindjes nëse Dritan Abazovic është një politikan që kërkon një rreshtim pro-perëndimor apo tërheq nga Moska. Në këtë proces ka pasur prova e sprova. Më i rëndësishëm ka qenë vendimi i Dritan Abazovicit për të mos lejuar që avioni rus me ministrin e jashtëm Sergej Lavrov në bord kalonte në territorin e Malit të Zi, duke e bërë të pamundur që njeriu i Putinit të vizitonte Serbinë vetëm një muaj pas fillimit të luftës në Ukrainë. Ajo firme bëri Abazovicin një politikan që Moska nuk e konsideron më një të lëkundur. Ishte SBA që bindi Djukanovicin të mbështes Dritanin për si jashtmi për një qeveri pakica. Vendim që e bëri Dritanin në armik me aleatët e vetë politik të cilët e quajtën tradhtar, duke i bërë kështu një super nder pasi i rritën pikët politikisht e duke sjell ato që Dinaku nga Ulqini kërkonte. Një nga pikat e qarta të paktit të Djukanovic me Perëndimin për të mbështetur Dritanin ishte largimi i butit tij nga politika, pra pa denigrim dhe me një lëvizje evolutive. Vetë Milo deklaroi se po bën gati gjërat për t'ia lënë pas ardhsit. Por pikërisht kur Dritan Abazovic bëri paktin me Kishën Serbe për çështjen e pronave, çka ishte një lëvizje totalisht e koordinuar me aleatët, Djukanovic veproi me instiktin e një kafshë politike, duke rrëzuar paktin me amerikanët dhe përdorur retorikën nacionaliste për t'u rizgjedhur. Ndërka që gjitha ajo që ndodhi është histori, me ca gjëra pikante pasi ishin burime perëndimore ato të cilat në fushatën zgjedhore nxorën tre fakte që ndikuan shumë në zgjedhje: që Djukanovic posedon 3 orë superluksoze që nuk i ka asnjë lider në Perëndim, ku njëra prej tyre kushton 1.376.364 euro, tjetra 158.371 euro dhe treta 67.334 euro. Për Macronin në Francë u bën nami nga që ora e tij kapte shumën e 2400 eurove, ndërsa një ministër polak u gjobit për një orë që vlente 5000 euro. Përveç se një simbol i korrupsionit dhe një politikan që nuk lëviz nga koltuku,
Gjukanovic humbi edhe atë elektorat që e votonte nga pjesa gri e shoqërisë, i cili lëvizi menjëherë sapo pa që dolën alternativat besueshme nga krau tjetër e nuk ishin të detyruar që të votonin Milën se nuk ka zgjidhje tjetër. E pikërisht ky koncept është thelbi i perëndimit. Asnjëherë nuk mund mbahet me zor një person pushtet ku shumica e njerëzve nuk e do. Megjithatë, perceptimi për Milën në Tiranë ka edhe një kleç krejt unfair për të folur me termin e këshilltarit që ja kërkon shërbimet edhe presidenti aktual Bajram Begaj. Për të mbrojtur dinozaurët e Tiranës, ata po hapin një perceptim sikur perëndimi ja ka futur Milos, kështu ka bërë edhe me Sali Berishën dhe Ilir Metën. Kur në fakt asnjëherë SBA dhe perëndimi nuk kanë mbështetur ndonjë lider që humbet besimin apo urrehet nga populli. Është e vërtet kanë mbështetur në kulmin e luftës së ftohtë edhe ndonjë ushtarak që ka bërë puçe si Pinocheti në Kili, kolonelët grek apo generalët turq, por kanë mbështetur e mbrojtur edhe dizidencën kundër tyre dhe më pas i kanë dërguar në burg, edhe pse ishin duke vdekur, siç bën me Pinochetin. Milo aktualisht ka dhënë dorëheqjen nga kreu i Partisë Demokratike të Socialistëve dhe ka vënë në kryet partisë një djalosh të ri, Delfin të tij. Ky është Daniel Zhivkovic, kreu aktual i grupit parlamentar të DPS-s dhe njeriu që firmosi nismën emocionin për rrëzimin e qeverisë së Abazovicit. Sipas të gjitha gjasave, Milo do të rri në hije, por jo të largohet, pasi ka nevojë për mbrojtjen e partisë në një stin të re sulmesh ndaj tij për korrupsion e abuzim nga dritani, por edhe nga politikanët e tjerë. E pikërisht kjo ka gjasa të lejohet, pasi Milo nuk është Berisha që prek fundin për të ruajtur pushtetin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.